Terapii elektroconvulsive për pacientët të mbajtur në spital. Paragrafi 58A i aktit të shëndetit mendor i 1983. Çështë kjo fletë palosje. Kjo fletë palosje shpjegon rregullat e veçanta të aktit të shëndetit mendor i 1983 me përdorimin e terapisë elektroconvulsive etj. Për të mjekuar shrregullimin mendor. Këtë rregulla i gjeni në paragrafin 58A të aktit të shëndetit mendor. Çështë terapia elektroconvulsive etj. Është një mekim që përdoret për një numër të vogël të shrregullimeve mendore, siç është depresioni, mania dhe katatonia gjatë etj. Se një korrent elektrik kalon nëpër tru për një kohë të shkurtër dhe shkakton konvulsion, krizë etj. Ja bëhet me anestezion të përgjithshëm dhe pacientëve ju jepen hapa për relaksim të muskujve për t'u shmangur dhimbjeve gjatë krizës, zakonisht etj. Bëhet në një seri prej 6 deri 12 sezone nga një person i specializuar. Nëse stafi i spitalit mendon se është mirë t'i bëni një etj., ata do t'ju shpjegojnë se ç'është kjo dhe pse mendojnë se duhet ta bëni atë. A mund të refuzoj e të tjerë në? Nëse jeni të aftë të vendosni për vetën, për vetë vetën ju nuk keni nevojë të pranoni e të tjerë pa dëshirën tuaj. Ju do të bëni e të tjerë në të vetëm nëse jeni dakord ose nëse është rasti i domosdoshëm. Çfarë ndodhë nëse jam nën moshën 18 vjeqë? Nëse jeni nën moshën 18 vjeqë dhe pranoni të bëni e të tjerë një mjek i cili nuk është nga spitali në të cilin ju jeni duke u mjekuar, do të vjen për t'ju vizituar. Ky mjek i pavarur quhet SOAT, mjek i caktuar për një mendim tjetër dhe është i caktuar nga një komision i pavarur i cili i monitoron mënyrën e zbatimit të aktit të shëndetit mendor. Mjeku i pavarur do të bisedoj me ju dhe me stafin e spitalit që ju një juve mund t'ju bëhet e të tjerë ja vetëm nëse ju dhe mjeku i pavarur bini dakord për këtë apo nëse është rasti domosdoshëm. Çfarë ndodh nëse stafi i spitalit mendon se unë nuk jam në gjendje të vendos për vetveten? Spitali mendon se për shkak të çrregullimit tuaj mendor ju nuk jeni të në gjendje të vendosni për vetveten nëse duhet ta bëni e të tjerë në, ose jo. Kjo do të thotë se ata mendojnë se ju nuk e kuptoni se çështë e CT, ja për çfarë përdoret dhe cila mund të jetë pasojat dhe dobite. Nëse ata mendojnë se ju nuk jeni në gjendje të vendosni për vetveten, stafi i spitalit do të caktojë një mjek të pavarur SOAT për t'ju vizituar. Mjeku i pavarur dhe të bisedoj me ju dhe stafin e spitalit që ju nje juve. Nëse mjeku i pavarur bjen në dakord se ju nuk jeni në gjendje të vendosni për vetë vetën, atëherë ai mund t'i jep leje stafit të spitalit për t'ua bërë ECT në përveç në rast urgent ECT mund t'ju bëhet vetëm me miratimin e mjeku të pavarë. Mirë po, mjeku i pavarë nuk mund t'i jep leje stafit të spitalit për t'ju bërë e cëtë nëse ju e keni lidhur me marrëveshje paraprake me ligjin për të refuzuar e cëtë në si pas aktit për aftësi mendore 2005 ose ndonjë person tjetër që ka të drejtë të merë vendim në vendin tuaj në bazë të këtij akti dhe i cili thotë se ju nuk duhet të bëni ECT në. Ky mund të jetë një person i autorizuar me ligj, një zëvendës i juaj i caktuar nga gjykata e mbrojtjes ose vetë gjykata e mbrojtjes. Stafi i spitalit mund t'ju jep më shumë informacione lidhur me aktin për aftësi mendore të vitit 2005. Çfarë ndodh në rast urgjent? Në rast urgent juve mund t'ju bëhet ECT edhe nëse ju ose mjeku i pavarur nuk keni rënë dakord për këtë.
Kjo mund të bëhet vetëm nëse keni nevojë për ECT aty për aty, për t'ju shpëtuar jetën ose për të ndaluar keqësimin e shëndetit tuaj mendor. Kodi praktik është ai që i jep këshillat stafit të spitalit lidhur me aktin e shëndetit mendor dhe mjekimin e njerëzve nga çrregullimet mendore. Stafi duhet marrë parasysh se çfarë thot kodi kur të marrim vendim lidhur me kujdesin tuaj. Nëse doni, ju mund të kërkoni të shihni një kopje të kodit. Si të ankohem. Nëse doni të ankoheni lidhur me ndonjë pakënaqësi që ka të bëjë me kujdesin dhe mjekimin tuaj në spital, ju lutem bisedoni me një anëtar të stafit. Ata mund të rregullojnë këtë çështje. Ata po ashtu mund t'ju jepin informacion lidhur me procedurën e ankimit të spitalit, të cilit mund të përdoren për të zgjidhur pakënaqësitë tuaj nëpërmjet të quajtur vendim lokal. Ata po ashtu mund t'ju tregojnë për persona të tjerë që mund t'ju ndihmojnë për t'u ankuar. Nëse mendoni se procedura e ankimit nuk mund t'ju ndihmojë ju, mund të ankoheni tek një komision i pavarur. Komisioni i pavarur e monitoron mënyrën e zbatimit të aktit të shëndetit mendor për të siguruar përdorim të drejtë dhe kujdes të duhur ndaj pacienteve gjatë qëndrimit të tyre në spital. Stafi i spitalit mund t'ju jep një fletë palosje e cila shpjegon se si të kontaktoni në komision, ndihmën dhe informacionin të mëtejshëm. Nëse ka diçka që nuk kuptoni lidhur me kujdesin dhe mjekim, një anëtar i stafit do të përpiqet t'ju ndihmojë. Ju lutem kërkoni nga një anëtar t'ju shpjegojë nëse ka diçka në këtë fletë palosje që nuk kupton, ose nëse keni ndonjë pyetje tjetër që nuk ju ka përgjigjur fletë palosja. Ju lutem kërkoni një kopje të kësaj fletë palosje nëse i duhet edhe dikujt tjetër.